29 shtatori është dita ndërkombëtare e përfshirjes së femrave në aktivitete fizike apo sporte të ndryshme. Konkretisht në qytetin e Elbasanit, pavarësisht grup moshave të ndryshme, shohim një angazhim të lartë të grave dhe vajzave në aktivitete si ecja apo sporte të caktuara. Përfshirja e femrave në aktivitete fizike është bërë trend i kohëve të fundit, ku dita ditës i jepet prioritet rëndësisë së ushtrimeve të shëmbullshme. Gratë moshave të ndryshme theksojnë domosdoshmërinë në mbajtjes së trupit aktiv për të shmangur dhe parandaluar sëmundje të mundshme. Unë aktiviteti fizik i kushtoj shumë rëndësi, domethënë për mua primare është aktiviteti fizik për këtë moshë jam unë. Konkretisht, bëni ecje? Bëj ecje, bëj palestër, majmë besën, gjithë ditën, e ndërroj, e laj, e ndjerë për të bëjt gjitha gjërat. Ecja e përditshme është bërë aktivitet i pandarshëm nga qytetarët, të cilat shprehen se shpenzojnë një pjesë të madhe të ditës në parkun e qytetit, edhe pse, si pas tyre, Elbasani nuk mundëson hapsira të mjaftueshme të gjelbërta. Shëndetësore, te ecësh bën mirë shumë. Sa kohë në ditë shpenzoni duke bërë ecje dhe aktivitete fizike? 100 mjes dalim, burrë gru. I mundëson parku mundësit për ju që... Po të shi, kështu si është ba, i di për qërkë, që menteve. Pa aktivitet fizik njëri unë nuk jeton, sepse është gjëja kryesore që vjen lëvizje gjithë pjesë të trupit. Ecjen po që mund ta bëjmë, po gjërat e tjera nuk ka që të arktohesh ose të bësh një aktivitet fizik që mund të thush. Ndërkohë mbetet i rëndësishëm fakti që kohëve të fundit është rritur informimi i qytetarëve për dobitë padiskutueshme shëndetësore që aktiviteti fizik ka.